Dhunë në familje, probleme me shëndetin mendor, shpërfilje në shkollë dhe shoqëri, e madje 10 telefonata me paramendim për vetvrasje. Këto janë vetëm disa nga 307 denoncime që të miturit, posaçërisht të moshës 13 deri në 15 vjeç kanë shprehur gjatë vitit 2023 në linjën telefonike 24 orëshe të ambasadës së parë të fëmijëve me gjashi. Psikologët apelojnë të flitet hapur për këto çështje, pasi sipas tyre ato mund të jenë shqetësime të përkohshme. Është shumë e rëndësishme të flasim hapur. Është një mit që nëse flasim për vetvrasje do të nxisim ata. Përkundrazi, në këtë mënyrë thyem tabun, duhet të flasim. Ndoshta jo të gjithë dëshirojnë që të mos jetojnë. Kjo metodë të jetë momentale ose si zgjidhje vetme. Përmes bisedës i ndihmojmë të shehë dhe mundësitë e tjera se ajo të zgjidhet, deklaroi Jordanka Trajkovska, psikologe. Pas drejtuesve të mëngjesit, sistemi shkollor duhet të jetë edhe edukativ dhe i aftë të zbulojë fëmijët me probleme të ndryshme. 6 deri në 8 orë fëmijët janë në shkollë, ato janë 200 ditë në vit. Nëse këtu nuk dallohen devimet të caktuara në sjelljen e fëmijës, atëherë ne fëmijën e kemi të humbur. Prindi nuk ka plotësuar mjaftueshëm përgjegjësim prindërore, jo çdo prind ka kapacitet të dallojë sjelljet jo të duhura të fëmijëve. Fëmia përsërit rastet dhe i përcjell në shkollë. Këtu nuk ka korrigjues dhe thjesht fëmia mbetet në rrugë. U shpreh Dragi Zmijanat nga ambasada me gjashi. Sipas grup moshës, shumica e denoncimeve kanë të bëjnë me fëmijët e moshës 13 deri në 15 vjeç, pastaj 10 deri në 12 vjeç dhe 7 deri në 9 vjeç. Sipas ambientit të banimit, numri më i madh i fëmijëve jetojnë në një mjedis urban, ndërkohë që numri i telefonuesve nga zonat rurale, si në vitet e kaluara, mbetet shumë i vogël. Sa i përket përkatësisë etnike, 230 nga numri i përgjithshëm janë maqedonas, 14 rom dhe 33 janë shqiptar. Raporti Alo Buzhavko përfshin periudhën nga 1 janari deri më 31 dhjetor 2023 për probleme që lidhen me të drejtën mbrojtje nga dhuna, të drejtën për arsimin dhe të drejtën e aksesit në institucionet të tjera.